Due filmatori, njëri bazuar në ngjarje reale, trajtojnë temën e kriminalëve të luftës dhe apatisë morale. The Reader, lexuesi i cili fitoi 5 kandidatura Oscar, i ka të vendosur ngjarje diku mbas luftës së dytë botërore. Është historia e një gruaje roje në një kamp shfarosës, ndërsa dokumentari dramatik i animuar Vals me Bashirin është një film izraeliti bazuar në masakrën ndaj palestinezëve në kampin e refugjatëve Sabra dhe Shatila në Beirut. Ky film është kandidat për një çmim Oscar për filmin më të mirë të huaj. Kolegja Mirela Milori me minutat e Hollywoodit. Çmimet Oscar kanë bërthyer vëmendjen e publikut dhe kritikës në kandidaturat e filmave, aktorëve dhe regjisorëve pjesëmarrës. Dy prej filmave të cilët kandidojnë për çmimet Oscar janë The Readers, lexuesi, si dhe dokumentari dramatik i animuar Vals me Bashirin. Të dy këta filma janë bazuar në moralin atyre që heshtën kur krimet apo konfliktet e luftrave merrnin jetë njerëzish. Anna Schmidt. You joined the SS in 1943. They were looking for guards. 20 vjet mbas luftës së dytë botërore, Hana Schmidt gjykohet dhe akuzohet për përzgjedhjen e njerëzve që do të ekzekutoheshin në një kamp nazist gjatë luftës së dytë. You were picking women out and saying you and you and you have to be sent back to be killed. No. Deri në fillimin e gjyqit ndaj saj, Hana e ka ndrydhur fajin brenda vetes me mendimin se ajo ishte thjesht një roje, por gjatë kohës së burgut ajo shkatërrohet në peshën e fajit. Filmi The Reader përqendrohet në idenë që krimet ndaj njerëzimit gjejnë vend në ngurimin e njerëzve për t'u përballur me egërsinë. Historia e Hanës tregohet nga ishi dashur i saj, Michael Berg. Shumë vjet më i vogël se ajo, Michael e ka takuar Hanën për herë të parë në vitin 58 kur ishte 15 vjeç. Ajo e mësoi atë si të dashuronte. Marrëdhënia e tyre dashurore zgjati gjatë një vere, por la gjurmë për jetë tek ai. Sing to me of the man, Muse, the man of twists. Michael, një gjykatës, ishte student gjatë gjyqit të Hanës. Ai e vëzhgonte gjithë procedurën jashtë sallës së gjyqit. Dënimi i saj me 20 vjet burg e tromditi atë. Da i ngrepi pyetje për sistemin ligjor të Gjermanisë. Kate Winslet fitoi një Glob të Art për aktoren më të mirë mbështetëse për interpretimin e saj tronditës si Hana. Ralph Fiennes interpretojnë Michaelin e rritur, i ndarë mes kthesës që merr qëndrimi i tij përballë veprimeve të Hanës, si dhe afeksionit të madh që ka për të. Në filmin tjetër Vals me Bashirin trajtojnë ankthet e vazhdueshme të regjisorit izraelit Ari Floman. Ai ndërron të jetë në një zonë pa luftë që nuk e përcakton dot se ku është. Don se ka qenë ushtar, Folmanit nuk e kujtohet të ketë marrë pjesë në pushtimin e Beirutit në vitin 82. Ai nuk kujton asgjë nga ajo pjesë e jetës. I vendosur që të kujtoj, Folman flet me shokut e tij të ushtrisë. Disave prej tyre ju shfaqen ëndra të frikshme. Njëri pas tjetrit, ata i tregojnë se ka luftuar së bashku me ta në vitin 1982. Animacionet në film dhe ngjyrat e panatyrshme krijojnë një impakt ngacmues tek shikuesi, sepse ato shtojnë cilësinë e përshkrimit të halucinacioneve të luftës. Filmi Vals me Bashirin është autobiografik. Prodhuesi i filmit është lexuesi i tekstit, gazetar dhe roli kryesor. Ai përfshin në film intervista me dëshmitarë të luftës si gazetar izraelit Ron Ben Yoshia. Dhe se në shmak mo një të vahë hitim indiani, të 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 RPG atë që një të pocet, që jo vërë të vjetë të hajosa, dhe. Fatkesisht Folman kujton, ai ka luftuar në Beirut dhe ishte pranë Sabrës dhe Shatilës, ku falangistët kristian masakruan civil palestinez. Ahetë e sheket, sheket e nora që dhe mën vetë. Sikur se filmi The Reader, filmi Vals me Bashirin paraqet historinë nga këndvështrimi i dikujt që pranon faktin. Filmat as nuk i paraqyjojnë dhe as i simpatizojnë karakteret kryesore të tyre. Ato i tregojnë ata ashtu siç janë, duke luftuar për të kuptuar se ata nuk guxuan, ndonse ishin pranë krimeve të rënda të luftrave.